Greva nuk ka qenë fjale pa njohur ndër vite në Kosovë. Ma dje në vitin 2005, institucionet arsimore e ato të shëndecis kishin filluar bojkotimin e punës. 90% e tyre i ishin bashkangjitur grevës, për të njëjtat arsye që kanë sot, pagat. Një ngjarje e tillë nuk ishte si të mos raportohej nga mediat e shkruara të asaj kohe, ku Kosova sot këtë ngjarje përshkruante si paralizim të jetës. Sindikalistët nuk zbrapseshin as pasirjeve të qeverisë së Kosovës për ta ndërprerë grevën. E në gazetën Zëri raportohej për zgjidhjen që institucioni legjislativ parashitë për grevën. Gazetat e tjera raportonin kush ishte kundër grevës. Gjatë kësaj periude, vetëm Fakulteti i Mjekësisë nuk i është përgjigjur thirrjes së BSPK-s për grevën.